Faleminderitën me këtë shifrë ndoshta nuk e pritsha. Pritsha që djemë duhet lushin i futbol bukur, normalisht me shpirt luftarakt, me zemër në fush dhe me një karakter të nalë që e kanë të regu besojnë gjatë gjithë të një dhe isheve, jo vetë në fushën tonë, po dhe në fushat jashtë, dhe me thanë jashtë Shqipnisë, nëse më ta që i kështu, por realisht këtë rezultat jo, se isha i bindhen për forcen e kundështarit. Tham drejtë kundështarit vazhdon të jetë i fort, pa mërzitë rezultati 2-0, me pak kujdes në oshtë edhe mund që në oshin golën e tretë dhe po thuj se përfundimisht mund të ishte edhe kualifikimi i realizu. Ëndra e Kuksit flitet shpesh për këtë term tashti, vazhdon? Po për deri sa vazhdojmë në turin e tretë me shpresat të mëlaja, ëndra vazhdon. Ne këshimi ndërsua shumë deshën, sepse është turi tretë. Nuk është se po thonë që këshim pashikua një 2-0, por mendoj që një fitore dhe mund të arrinim me 7-1-0, por me këtë formë që kemi treguar sot, me të vërtet kjo skuadër është për të vlerësuar shumë. Po është një sukses ndeshje parë, por kemi edhe një ndeshje dytë që duhet të jemi akoma më të fortë. Kemi bërë çmos që spoku mos të humbim, po me këtë lojë që treguam, me këtë kualitet që treguam, mendoj që meritum këtë fitore. Në fazën e grupeve s'po të them, po të pasin kalojmë këtë turnë është historike për gjithë shqiptarët, për gjithë kuksianët, për gjithë kombin shqiptar. Jemi shumë të kënaqur edhe me këtë rezultat se të fitosh 2-0 përballë një ekipi si Metalurgu nuk është e lehtë. Është bë detyrim kualifikimi. Është bë detyrim nga rezultati i bukur 2-0 i pastër, por duhet pranuar realisht që do jetë vështirë edhe atje.